A e dini se e premtja është dita më pak produktive e javës? Duke marrë përbazë lëmtime shkencore, një sipërmarrës filloi aktivitetet e Social Friday, që i shndron orët e humbura në punë komunitare. Kjo lëvizje globale i kushton pasditet e së premtës kontributin ndaj shoqërisë. Kush qëndron pasaj? Fikret Zendeli, inxhinier nga Maqedonia e Veriut, i rritur në Zvicër. Në 2017 në kompaninë e tij Breu në Zyrich, buri re se punëtorët nuk koncentroheshin e nuk ishin produktiv të premteve pasdite. Kështu, e shfrytoi këtë kohë për të angazhuar ekipin në aktivitete si pastrimi i ambienteve publike, ndihmë strehimore për kafshët, aktivitete me fëmijë në nevojë, vizita tek të moshuarit, mbjellje pemësh dhe qelbrim e shumë të tjera. Në vitin 2021, Fikreti prezantoi idenë në TEDx Zyrich, duke u renditur në 0.5% të fjalimeve më të shikuara globalisht. E premtja sociale, ose Social Friday Activities, tashmë vepron në vende si Austria, Zvicra, Norvegjia, Maqedonia e Veriut, Kosova, Shqipëria e SBA-t. A kishe dashur edhe ti që kjo të praktikohej në vendin ku punon? Në Anë 4 Media po e konsiderojmë. Mos hezito, sugjeroja shefit.